Shalojnë idetë e Zotit Berisha. Po, jo, më nuk ka si plan a i për të arën pushtet, më kuptohën, pra në isë, unë nuk e ndjek, po unë besoj që jam një pjesa më madhe që jetarve që asë nuk e ndjekin më se qarë... Nuk e në më interes në lidhje matë të që ka ndodhë? Nuk është, shpresa nuk do të vi nga Sali Berisha, kështë telpi. Pra, Sali Berisha, që ka pas për të dhënë Shqipëris, ja ka dhënë. Sigurisht që ka pas për të marrë, ja ka marrë. Këtu telpi është, a mundet ne ta mundi me Tiranën si shqiptar, pra të japim Shqipërisë një qeveri tjetër. Dhe unë mendoj që po, pra ka më shumë shqiptar të pakënaqur me qeverinë e Tiranës, ka më shumë shqiptar të pakënaqur me Tiranën personalisht dhe me atë që ai ka bërë në këto 12 vite si kryeministër apo që kur ka ardhur ministër në 98-ën. Problemi është që këta njerëz nuk i përfaqëson dot Sali Berisha. Sali Berisha i trem pjesën më të madhe të këtyre, i dekurajon pjesën tjetër. Kështu që këtu lind nevoja që opozita të riorganizohet ndryshe. Pra, çka ka pas me provu idet, propozimet, planet, strategjitë e Sali Berishës janë provuar, edhe ka sjell tuku, ka ardhur ku ka ardhur. PD-ja dhe opozita. E kuptoj, Berisha sot foli për një qeveri teknike, e ka përmendur edhe herë të tjera. Është diçka që realizohet normalisht edhe me angazhimin e partive të tjera, jo vetëm me Partinë Demokratike. Është një kërkesë e drejtë, të paktën të ndalemi në këtë pjesë, një kërkesë e drejtë nga ana e tij apo jo? Po çfarë kuptimi ka? Domethënë, qëllimi është rrëzimi i zotit Rami, kryeministrit vendit, rrëzimi i Partisë Socialiste sipas tij. Po pra, dhe kishte mundësinë ta rrëzonte në marr para një muaji. Kishte mundësinë ta rrëzonte në këshillat në zgjedhje bashkiake para një viti. E ka mundësinë ta rrëzoj prap në maj të 2025-s. Po asnjë nga gjërat që ai bën nuk çon në rrëzim me Edi Ramën. Pra bëri votoi me Edi Ramën, bashkoi votat para një muaji për një sistem zgjedhor që e çimenton dhe më tepër Edi Ramën, që e dobson dhe më tepër Partinë Demokratike, që e dobson dhe më tepër opozitën. Erdhi me premtimin që do bënte foltorën do rinovonte partinë, ky do largohej, do jepte rrugë të rive, është akoma ai, 80 vjeç aty, domethënë nuk del dot as në fushat sepse është në arrest shtëpie dhe nuk e lëshon monopolin e as partisë vet as të opozitës. Pra, çfarë ka mbet pa provu më ky? Tani dalim ke ideja e qeverisë teknike, e provu në 2017. Ju sulën drejtorive, njëri mori targat, morën drejtori që bërin para, dhe prapë fitoj Edi Rama. Pa që të ndryshoj kësa radhe? Do më thënë, kjo është gjithë strubullari gjithë, pra që këta do bëjnë bashkë, do marrin ca drejtorie, do marrin ca ministri. Sepse problemi këtu nuk është qeveri teknike apo qeveri pa teknike, problemi është që 60% shqiptarve që nuk e duan Edi Ramën, sot nuk besojnë që mund të rrëzohet në këtë mënyrë, nuk besojnë te vota, edhe sepse ky e thotë që ky ai ka 30 vjetë Sali Berisha që i thot njerëzve na vjedhin votat. Është njëri që ka humbur më shumë zgjedhje në histori. Është një figurë pra politike që e ka humbur besimin e qytetarëve. Po patyshim, po jo vetëm ajo, po ka dekurajuar njerëzit të votojnë, se i thot mos, për çfarë do votosh ti nëse votat vjedhen? Pra praktikisht i dekurajon njerëzit. Kështu që në këtë pikë, unë mendoj që harxhim koko duke u marrë me Sali Berishën. I kemi provu të gjitha variantet dhe kanë ngordhur bulat, për t'u rikthyer në një mënyrë metaforike. Mirë, një pyetje sa i takon edhe protestave, kanë folur për rikthim protestave, do të kem fuqi protestat e tyre? Është e njëjta gjë. Pra, kini parasysh, ka dy formë, ka tubime, ka dhe protestat organizuar. Tubimet janë ato që ne kemi organizuar si shoqëri civile, apo tani si aktorë të rinë politikë, për çështje të caktuara publike, për rastin e onkologjikut, për importin e plerave, për protesta për teatrin, protesta para dy javësh për çështjen e Epogradecit, ku policia në vend që bënte punën e vet u përfshi në anën e vrasësit, në rastin e rritjes së çmimeve. Pra këto janë momente ku qytetarët irritohen, dalin në rrugë dhe kërkojnë një zgjidhje, i ushtrojnë presion qeverisë, e mbajnë qeverinë nën presion për të bërë diçka. Protestat që bën Sali Berisha me Ilir Metën, apo që ka pas bërë Edi Rama kur ishte në opozit, janë sfilata. Pra ato vinë, bulevardin ndahet me kuadrate, bëhet apeli, dhe fillojnë sfilojnë, lëvizin para mbrapa. Nuk ndryshon asgjë, as presion për qeverinë nuk është, as nuk rezonon me shoqërinë që shoqëria të indinjohet edhe të mbështesi, ato janë një aktivitet aerobik, ku ato bëjnë numrin e hapave dhe shkojnë në shtëpi, po nuk ndoshta asgjë. Nuk ka asnjë rezultat, pra. Po ka dhënë në një herë? Deri më tani, në fakt, kemi parë që edhe fuqia e protestave duket se ka qenë rënje. Sepse kanë degraduar, pra. Sepse nuk e organizojnë protestën atyre kur është për të organizuar, ku ka një inat popullor,
për një çështje të caktuar për ta zgjidhur dhe këta ti dalin në krye në ball protestave, por i thrasin me bilbil sa herë që duhet që demonstrojnë sa njerëz kanë. Pra është një demonstrim sa njerëz kanë, që nuk është një gjë e keqe, por ka zero impact. Dhe në fakt ka dhënë zero impact. Pra janë premtuar këtu protesta atëherë ishte më më njëherë ishte në shtat korrik që do bëjë protesta, do këtu do bëjë gjëma. Ishte fundi dita e Qiametit. U bë protesta ikën në shtëpi, s'ndodhi asgjë. Edhe kur hedhin i flakadan. Kështu përcollën mesazhet, po e vërtet. Po mesazhi, po i mesazhi e hedh de live në Facebook, ç'i duan njerëzit. Prandaj them që këto janë kaq të shkëputur nga realiteti. I mbaj më para 6 muaj flisnin për mosbindje civile. Dogjën parlamentin e tjerë, morën pazarin që ju duesh, amnistuan njerëzit që kanë vjedh zjedhjet dhe njerëzit që kanë vjedh votat dhe që kanë vjedh buxhetin e shtetit. Pra, falen 100 njerëz, 100 të pandehur, 100 të dënuar, nga spaku. Bashkun pa asnjë lloj teklifi, bashkun votat me ramën i falen. Qa legitimiteti kanë më këta, duhet të. Pra ne them që është e kotë të diskutojmë, sepse këto i kanë fjalë boshe, fjalë pa asnjë lloj impakti publik. Mirë, edhe për çarja që ka ekzistuar në fakt midis përfaqësuesve të Partisë Demokratike, duket se ka thelluar akoma edhe më shumë këtë situatë, duket se do të kemi edhe kremin e partive të reja politike. Zoti Ali Beri në studion e News 24 deklaroi se do të ketë një forcë të re politike me njerëz të thjeshtë, sikurse deklaroi ai dhe pa figurat njohura politike të paktën pa demokrat. Megjithatë, nga ana tjetër dhe zoti Basha duket se do të dalë me një forcë të re politike, kemi edhe forca të tjera politike opozitare, Nismathurje, gjithashtu partia e zotit Lapa, e zotit Qori. Si mendoni se do tjetë panorama zgjedhore së bashku me këto partit reja që do t'i shtohen pra zgjedhjeve të vitit 2025? Atëherë, fraksionet të PD-s ka pas sistematikisht, ka pasur në çdo zgjedhje dhe sigurisht do ketë edhe më shumë tani dhe për arsye sepse Sali Berisha nuk e lëshon. Nuk e lëshon, nuk e reformon, nuk i ofron shpresë partisë, kështu që ata njerëz që nuk artikulohen dot brenda Partisë Demokratike, krijon një fraksion tjetër të demokratëve të Partisë Demokratike. Kjo nuk duhet ngatruar me forcat e reja, si në rastin e Nismësturje, në rastin e Lëvizjes Shqipëria Bëhet, apo grupimeve të reja, të cilat nuk vinë si fraksion e partive të vjetra. Kështu që në këto zgjedhje do ketë, besoj, disa alternativa, ka një lloj pluralizmi, një lloj pluraliteti, por është shumë e rëndësishme mos ta vazhdojmë përçarjen. Çfarë ka ndodhur kësaj shoqërie në 34 vjet? Është qeverisur përmes përçarjes. Të gjitha palët, PSJ, që është tani në pushtet, PD-ja ku ka qenë më parë në pushtet, Ilir Meta ku ka qenë kryet Partisë Socialiste, e kanë përçar shoqërinë. Mësuesi i PS-s me mësuesin e PD-s, polici i PS-s me policin e PD-s, fermieri i PS-s me fermierin e PD-s. Pra, në vend që njerëz organizohen edhe si grupime sociale ose edhe në komunitetin e tyre, i kanë përçar. Është shumë e rëndësishme që të rinjtë mos vazhdojnë me mësimet e vjetra. Pra me përçarjen e shoqërisë, pra që të përçajmë edhe ata të cilët kanë besim të rinjtë. Kështu që kjo është një sfidë. Është një sfidë sepse politika thret shumë njerëz që kanë probleme me egon, megaloman, njerëz që nuk kanë lidhje me realitetin, njerëz që kanë interesa që dalin për te interesit publik. Kështu është e vështirë. Por është e rëndësishme.